mëngjesi, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, mirë mëngjesi, dashur të shikues të klan, dëgjues të radios klan 92.9 FM. Ju përshëndesim të gjithëve në këtë mëngjes i cili ka kthyer, domethënë, në dukje kthjellët, por sot parashikohet të jetë një mot, domethënë, kryesisht me diell dhe me re. Nesër është fare, domethënë, është diell, tamam. Po sot do kemi alternim të reve dhe diellit. Temperatura më e lartë parashikohet të jetë diku te 21, pra le të themi, domethënë, pak a shumë si dita e dieshme, jo më në ndryshim të madh. Edhe sipas këtij burrit në internet, kshu parashikohet të jetë e tërë kjo javë me një rritje të lehtë për të kaluar si sot java. Pra nëse sot domethënë parashikohet të jetë 21 maksimalja, si sot java parashikohet të jetë 28 gradë Celsius. Kështu që okay, Gjako vendet dakord, po prisni njerë, se nuk i dihet. Parashikohet një tjetër ulje e temperaturave diku nga mesi muajit prill. Të dashur miq, ne sot jemi sa i bie mërkur, data është 3 prill 2024, eksakte ora 7, dhe si çdo mëngjes, mos harroni dhe nxitoni dashur miq për të prenotuar numrin tuaj në 069 40 41 003. Cila është tema për ditën e sotme, për çfarë do flasim? A është e vërtetë që sigurinë në këtë jetë e ofron vetëm burri? A? Ok, duhen argumenta. Dakord, e di që jeni kundër, ose ka dhe pro, pa diskutim, por duhen argumenta. Kështu që, çfarë të keni, bujrum, 069-20-21-003 për të prenotuar, dhe njëkohësisht në po këtë numër në WhatsApp, mund në nisni mesajet tuaja, pra 069-20-21-003. Nisim me këngën e ditës së sotme, me këngën e parë fare për të nisur të programë. Kujdes prenotimin, 069-20-21-003. Mrekulli, me telefonatën në mëngjesi. Mirëmëngjes, vëlla, çfarë bëni? Mirë? Mirë, si dukesh ti? Mirë, ja, këte në punë. Në punë. Kush jeni nga po flis ti? Unë jam Gjokjeve nga Vlora, po punoj me Mauna në Itali. Ah, po i duke marrë nga Italia? Po, unë flas nga Italia, po. Ah, buongiorno, buongiorno, Gjokje. Si dukesh ti, Mirja? Mirë, vëlla, mirë, ti, Mira. Lodhë mërzitë e qikë? Po mërzitur, a dhe shtiu, jeta, shush, mërzitur, lodhu. Shui që që ke punë, vla? Qa bim? Po qa do bim, me punë, ku do dhe fshani, me të kohë që ka ardhur, vla, po së punove, edhe tema jo të tamëm është të tani, e ke ka për temën tamëm sot. Pra, ti thua, që? Po që buri dhe grua tani s'mere dhe s'vare tani, ka qënë trar i shpis buri, po tani më duke se ka kaluar të dera. Po pse këshu? Me këtë, po se këshu e vullon jeta, së mërë dhe shtaj në qatë besu, ke gra këtu tani që të shtypin me ato, nuk e këtë di tani, kam parat e burave, i kam parat e tyre tani, nuk mërë dhe shkjo punë. Do dhe e ke fjarën për në ras konkret, apo në përgjithsi? Po konkret edhe shikojmë jetën e përdishme që shikojmë me shkjo dhe... Aha, dhe që ndodhë, do më thënë? Jemi realist tani. E qartë, sigurisht. Po që ndodhë që ka kaluar dhe... Tani nuk kam me mas tani si buri ka qenë ai, ka gra tani që të janë menaxhere të fuqishme. Po nuk thua shoqyr? Po jo, jo, nuk jam kontror, domethënë nuk jam kundra. Një po që edhe gratë të jenë të varur nga buri nuk është ka më kohë tani valla. Gruaja do ta ketë edhe çik libertan e saj, po jo tani si bëjnë domethënë ekstrem. Po që të kenë. E qartë. Pra do të jetë gjithmonë i shpeqar e burit. Ti thua që kanë qenë një kohë. Ti thua që sigurinë në jetë ka ika e kohë që ta afronte vetëm. Po çirë. Po normal, tani pasaj ato gjërat e tjera çdo njeri e ka në vetë në DNA, në të gjitha ato pasaj. Normal. Normal. Sot çush jeta. Sot gatoj kësh vlla. Mirë vlla, hiqë jam te apo do shkarkoj te në dhara këte. E marrë. Edhe këtu shqiptar dynja e ka, e ka një gjithë shqiptar dhe ka zërë të zonën te. Halal, halal. Mirë vla, mirë, ka kalof që të mirë edhe gjithë të mira. Me kratë leta, Flori, gjithë të mira. Edhe ju gjithë të mirë, gjithë të mirë, mirë pashim. Mirë shumë. Jemi me telefonatër, mirë mëgjesi. Mirë mëgjesi, Aldo. Kush jeni nga të ti? Islami nga tjeri. Po, Islami, urdhëroj të ashur. Jo, edhe kam thënë që tema të tua janë shumë interesant. E di Pakistan, po. Po, po. Po ngeret kjo, që ne jemi në qift. Qifti duhet të qoj për para familje. Po. Burri ka atë vlerën e vetë, ka kuptohet që duhet t'japi më shumë, të është aji kavali kryesor, por pa një mbështetje të mirë, dhe të një gruaj mosë, të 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 mojë. Po, pyetja është, a është e vërtet që sigurinë
ta ofrom edhe mburi, dakord që punon diu. Jo, vetëm mburi, nuk mund të bëj vetëm mburi në rast se nuk ka një prapavit të fuqishme. Një grua që të ndihmoj, të menaxhoj, të drejtoj, se kam shumë punë gruaja sa burri. Burri më gjithmonë do sjelli më shumë. Por gruaja duhet të menaxhoj, se menaxhon familje, menaxhon fëmijët, menaxhon paratë që sjell burri. Është qartë. Të poi solli ai me thes, ajo i prish me trasa të vogla. Është qartë. Jelet pra gjë. E mora vetë. Por them është burri është ai që sjell, por menaxhimin kryesor ta bëjmë, duhet ta bëjmë të dy. E kuptova. Mirë vllai. Falenderoj shumë. Rrofsh, rrofsh, rrofsh. Telefonat tani mëngjesi. Mëngjes. Kush jeni nga prisni? Nga Vlore. O gjigant, qëpër më? Qëpër? Si u këtë i vetë i mirë? Por e unë edhe parë që marë po gjigant, po hajtë po. Atër e dhe i pëtemur, mora është. Po vla? Besoj se buri është kolona e shpis. Aha, edhe sigurin e jetë të afro me të mburi, apo ja? Atër e... Gruaja duhet të punoj dhe gruaja, qose mirë, sigurisht. Kam mundësi. Po buri mendoj unë. Aha. Nga ana ime është kolona e shtëpisë, sepse buri është i ombrellë e shtëpisë. Është qartë. Mbase ka gabim. Jo, gabim se ke valla, ti ke mendimin tënd, unë respektoj. E respektoj, absolutisht. Të lutem, me fjalë. Aha. Këtë mendim kisha. Falenderoj shumë i dashur për telefonatën dhe më lejo të uroj gjithë të mira. Mirë shumë. Ja të kemi Girocaster, zemra hami. Mirë më ndjesi shpirti janë ti. Ko e bukur, do të njërë kasrë vëja. Hape koha, erdi pranë vera, s'kemi që temi. Me qa lajme që vjëmë janë ti njërë kasrë? Ja, të të thotë anë ti tani, 2 prillin shënon ditën botërore të që regullimit të spektrit të autizmit dhe në... E thamë dje. Se do këtë. Jo, di që pak. Nuk se duhe, po e thamë dje, u dhanë lajme dje. Kalo. Po. Aha. E pra, apo sem tjetrën tani që është shumë interesante. Pa një. Vëmendje. Dje u zhvillua një trajnim në lidhje me punën, dhe trajnerja pyet një nxënës dhe i thot: "Ti, çfarë pune ke qef të bësh?" Dhe pse? Dhe ai ja kthen: "Unë nuk dua të punoj. Thjesht dua të jem i pasur." Ui, ngeli e shtangur, trajnerja duke i thonë: "Po si të bëhesh i pasur pa punuar?" Po pra. Ai ja kthen: "Atë zoti e di." Ua, ngeli e habitur trajnerja duke i thonë: "Po në shkollë, përse vjeni tha?" Dhe ai ja kthen: "Hajde mendje, kush do të vi në shkollë me unë i tha?" Më zgjon mamaja alla që në saba dhe kërciti i ku Moraldo, ja këtë për i trimi. Ja këtë Moraldo. Okej, okay, tjetër zemra. E si më tej, një 73 vjeçar Girocastrit ushtron mjeshtërinë e punimit të drurit dhe në veçanti dekoracionet për zbukurimin e mjediseve të banesave karakteristike në Girocastër, edhe pse nuk ka kryer një shkollë arti, e ka kthyer gdhendjen e drurit në profesionin e jetës së tij morale. Do t'i bësh shumë falave takove. Po. Tjetër. Kemi një qytetare nga Girocastra e cila jeton në kushtet se për të vështira, kërkon dim për të punësuar dhe nuk po gjen një zgjidhje shkreta, madje nuk e pranojnë as në zyra fare për të punësuar të shkretën Moraldo. Lëshëm për të dëshiruar kjo situatë, ja të thom në një të fundit. Në një lagje, firma ndërtuese ka punuar dhe shkatëroi tubacionet energjisë elektrike dhe si rjedhoi zona e Girocastrës mbeti 10 orë pa drita morale. Po si 10 orë. Po si ja bën frigoriferit? Ja, stupid. Jemi detyruar të pranojmë edhe gabimet e tyre. E kuptova. Mirë, motor rrofshë qofsh. Provojmë telefonatat më mëngjesi. Alo, mirë mëngjes. Kush jeni nga fisti? Jem nga Shkodra. Po, dhe ulesh pak të divizorin të utem, se në këtë zërë brabës. Po. A, rafsh. Kush jeni ju nga Shkodra, si keni emrin? Linda nga Shkodra. Linda si... Linda, për temën e sot me Ardo Ashtire. Burit do tjetë shtyra shpis, dhe gojira shpis. Me fjallë pamarsis të dhe gruja do tjetë një mes. Por më shumë burit, për arsys e gruja ka shumë punë për familjen. Me rritë smitë. Pra, dakor të mund, dakor, për pytja është,
A është e vërtet që sigurinë e ofron vetëm burri në një familje? Sigurinë. Do të jetë siguria nga burri. Nga burri. Vetëm ai mund ta provojë apo jo? Po, do të jetë siguria në jetën kur të një burr krijon familje. Burrit do t'i sigurojnë të gjitha. Atena, se gratë shqiptare, janë shumë të fuqishme dhe po punojnë më shumë se burrat sot. Atëherë sigurinë nuk e ofron vetëm burri, apo jo? Jo, nuk e ofron, por gjithta duhet ta afrojnë. Duhet ta afrojnë. Mirë, motor, Rosh, faleminderit. Telefonat tani mëngjesi? Mëngjes. Kush jeni nga Prishti? Armando jam nga Vlora. Armando, apo çfarë po ti? Hajde, po. Gjëra më ushet. Ato thuaj. Po mundi. Atëherë, Aldo, unë mendoj Si pas mendimit tim, burri gjithmonë duhet të jetë primar në shtëpi. Primar. Sa do të them primar, po? Primar. Primar do thotë vetë i pari. I pari shtëpisë. Ëh? Po normal u burr. Me than drejtën me të sinqert. Si argumenton? Atëre dhe gruaja për shkakun duhet punojë. Ëh? Sepse pa punë nuk është në mes në shtëpi, po burri është primar sepse është kolon në burr. Është kolon. Okej. Trau shtëpis po burr. Pra ti thua që sigurinë e familjes ofron vetëm burri. Po si atëherë sipas mendimit tim? Sipas mendimit tonë, sigurisht. Është burri primar në shtëpi. Okej. Mirë, ma Flori. Unë falenderoj shumë. Rrofsh e qofsh. Shumë. Mirë shumë. Jemi me dorën. Dora, kujdes pra. Mirëmëngjes. Kemi ardhur në kombinat, po, në zonën e kombinatit, dhe kemi ardhur për Inën. Ina, çka ka Ina? Po. Ka dikim një sotado dhe mbush 50 vjet. Mashallah, ma çka ti është? Jemi në 48 në fakt, dhe nuk e di çfarë mund të ngjitemi. Iku te vrapi, sa më shpejt, do ne marrim telefonat. Mirëmëngjes. Aldo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aldo. Gazi jam vëlla nga Toskana, Firenze. Buongiorno Gazi, buongiorno. Mirjeni. Mirë, si dukesh ti? Mirë, ja këtej, në punë, që do bëjmë? Gazi, që bënë, me që merë Firenze? Unë punoj kështu, me kamionat të vegjil, këtu për komunën. E kuptoj, mirë, lodhë mërzit e qikë? Jo, mirë, që qyrë zotit, mirë jemi, mirë. Ato të thuaj. Që do bëjmë? Jo, po shumë. Doja të të... Po, Gazi. Urdo? Shqyrë them, më mirë. Po, jo, shqyrë, shëndeti. Ama shëndetin, po. Pa të tjera t'i organizon vet njeri ju. Në të se i organizon kejsh do t'i dalin. Nuk ka zgjë vlerë para shëndetit. Po. Më thuaj. Dhe atë posja për temën, vëlla. Gruaja mund të bëj gjithë shka edhe bën më shumë nga buri në shtëpi është që po të gënjejmë kotë, nuk gënjejmë dokë. Por ama sigurin që ofron buri, nuk e ofron gruaja në familja. E qartë. Pra të thua që, do të thënë, është buri e që ofron sigurin. Po, sigurisht që buri. Pa buri në shtëpia është çalon si bie, çalon. E qartë. Nëse se cili ka të vetën, si më thon po. Jo, normale që gruaja bën shumë në familje. E qartë. Po sigurin nga ana ekonomike, nga si ta them un. Një lloj mbrojtje. Ëh? Bravo, gjithçka është buri ai që. E kuptoj. E kupton. Mirë. Edhe dhe atë të pjesja, diçka vla, më ka përqyra ajo kënga që këndojnë ata të tre në tavolin, po si di emri ta gjeni YouTube. Ma kujtova ka kësirë, se ma... Janë një burë edhe dy gra, që e vëjtë të si, nuk e ti po të kujtojët. Po. Më pëjqenë maksimum ajo kënga. Është grupi të zeqëm spanjolle i? Po, bravo, spanjolle, se shpo më dite. Spanjolle, janë tre motra ato që... Tanze Gueras, quhet grupi. Po. I kanë qenë natyrshëm. Kërkoj me emrin Muerto diçka e tillë. Rovs ba, mi do e kërkoj, më pëlqen shumë ajo kënga, maksimum është diçka veçantë. E veçantë, vërtet e veçantë. Falenderoj shumë ditë. Falenderoj. Gjithë të mirat. Shëndet. Dora arrite? Arrite më ndaj. Po jemi të derës. Po s'ka zgjidhemi. Jo nuk ka zgjidhemi, pa. Dhe nga 2 t'i gjithë. A dhe shpesoj këtë jetë në shpinë, se të nduar që të vajë dhe në pohë përshë. Fa, zbëba, ki. Më së mundohë, hiqe kutë, mirë me kutë. Jo. E pa, jo, thotë. Hami. Palati që e ka një zeqë me këta formatet të utë. Po, kështë shumë të bukurat. Ja? Nuk po palatës.
Ama. Ja, po vjen më sa herë të mira. Bi, bi. Ose do të dalë nëse është e gjumë, si që... Po, të, të, një nga treja. Era nga të dyja. Një nga treja, po. Dhe bi? Ami. Në të dyja së të dyja. Po, bro, kështë di? Kështë mos ka lëviz, kështë di? Qasë po, bakit? E mirë. Ta përgjim në të mendojnë? Po ja, dhe do vëmë vetëm vetëm po. Ose mund të të dhomë fëmijës. Nata. Dëgjoj. Me hiç kusun dhe mua. Hiç. Atë vjen disa herë të tjera. Bi ndërkohë duan që edhe njerëzit që mos shohin këto këtu i radërës, mirë mrekulli fare. Me telefonatën ndërkohë Dora, çfarë po ndodh? Në fakt neve dëgjojmë në vizë dhe mendoj se kemi zgjuar Ninën. Ah. Mirë disa herë të tjera. Aha. Se dëgjuam zëra prandaj. Çfarë thotim? Nga brenda. Sa është ora tani? Ishte 8. Në fakt Nina është mësuar të ajo, po ka marrë pushimet e prindit edhe po këtë kam pushime tani, ha? Hajde, i du ma tha. Toto. Ja, ja, më duke se po vjen. Okej. Mirë më gjithë, Sina. Vinë nga mision jalë të morë një që të më surprizë për të. Aaaa. Kale ku Ina, Mina. Mirë më gjithë. Zyshina, mirë më gjithë. Zyshina dhe 100 u bëfsh. Po, shpa surprizë. Aha. Edhe 100. Shpa surprizë, të e. Ja. Hape e surprizë të shofim. Dele? Ja. Ha? Ska si gjë. I ha torta zysha? Jo, jo dhe e shumë. Nuk përqe e shumë të mblatë. Do më dhe, kjo tortë nuk është se ta bëm neve, në fakt. Në edha dikush, që ta qonim ty. Ne imi thjesht postierë në këtë rast. Ja, foli... Shkëm në shkëm të këtë bërë. Ja, foli, foli, në linje ke. Alo? Alo? Mirë më njësë keqe, mami. Urime. Mirë më njësë. Hemi. Ina, ja mami, urime. Dhe 100 vite të lumtra. E shumë falim ndërë. Ja, ja mami në surprinë. Të jesh mirë. Si e thua ti. Me Aldon, me Cupën, me gjithë të dashri. Aldo që vetë buri vetë, ha? Aldo buri vetë, po. Në rego, në rego, në rego. Aldo, ty të kemi të gjithë ne, si Aldo klanit të duam shumë të gjithë. Se cili me Aldo në vetë, në regulli. Po, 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 Aldo, ti një knajsie veçantë të në. Atere, atere, të ma kaloni sa më mirë, të keni shëndetin, njën atë tjetërën e të gjithë bashkë. Rovës të falem derit, zyshë të falemderoj shimë. Edhe 100 u bëshë, edhe 100, edhe 100. Oke, mrekulli mirë, atere, vjojmë, vjojmë të jene me programin. Telefonat avim gjësi. Mi më gjesi, Aldo. Kushin nga pisti? Kujtimi, kujtimi nga Librazhi. Apo kujtima? Po, për temën. Unë se mendimin tim se si isha dakord me disa persona para folës, i bën burrat si kur janë gjithë si Napoleon Bonaparte, Aldo. Shkur do flasë? Se Napoleonin që ka qenë? Po, ka qenë perandoro, Aldo, po... U bën 1804, po ta shpjegoj, Aldo. Ta shpjegoj. Ta shpjegoj, ja. Gjithmonë martesa është një marrëveshje, bëni zgjedhje të vetëdijshme, duhet të kontribuojë dhe burri dhe gruaja. Po. Po zakonisht gruaja është më e interesuar, Aldo, për rregullimin e familjes, për mirëritjen e fëmijës. Burri nga natyra është aventurier, Aldo. Unë mashkull jam vetë. Fol për vete. Po, po, për vete dhe për tjerët. Jo, për tjerët jo s'ke bundi, fol për vete. Në profesionin që kam pas, kam parë shumë divorce që kanë ardhë nga burra të Aldo. Nga burra, se vinin të pirë tapë e nuk qonin lek e shpia. Këtë po të them. Do më thënë, gruaja është më interesuar të majë familjen. E diskutushme. Ka inteligencen emocionale, flasë për gra që kanë status. Ka status të Aldo, nuk po flasë për zonat rurale. Po pse rurale nuk kanë status e? Nuk kanë status, nuk kanë inteligencë, nuk kanë... Nuk i marrë të keqen, pse s'pas kanë në burë inteligencë kotë? Jo, jo, është opinioni publik për shumë, që i rrimë para burit në slave. Po mima, opinioni publik nuk e përfajson ti? Po dakor, po nuk e përbalojnë do të Aldo, kurse në Tiran, të vesh në Tiran, gruja është perandore, të vret me karakterin e vetë. Plasë për gra që kanë inteligencë. Po të keshë parë lajme të kove të fundë, së rezulton këshu? Shumë rezulton, biles gruaja ti Aldo, ku ndajt bëhet shumë me jashtëzakonshme, arrin sukses karrierë në familjen gjithë shka. Kurse burrat kalojnë divorcë me trurin. Në marrë s'keqen. Po, po. Hajt, gjithë të mirë, sa e marrë.
A më më kur du me bëdhe si filozof. Sa është ora? 7:31 du me bëdhe si filozof. Mirë shumë, mirë shumë. Jemi gati bashkë bashkë për të shkuar në Vlorë. Sa të mbaroj kënga, edhe një çikë reklama dhe shkojmë më një herë në Vlorë, nuk vonohemi fare. Mirë shumë, atëre. I vjet kemi shumë shumë pak momente të dashur miq publicitet për të rikthyer përsëri këtu, nuk vonohemi fare. Okej, mirë. Me telefonatën e mëngjesit. Mirëmëngjes, Ando, Anila nga Kuçova. Anila, si dukesh ti? Mirë, ju uroj një ditë mbarë. Rofë, ta përtejmë, faleminderit. Të gjithmonë me temat me dy thika prerse. Ose me dy, një thikë me dy teja, gjithsesi. A, ku kemi në, se mos kemi në punë tjetër. Unë mendoj që në familje gjithmonë primar është burri. Primar është burri? Sigurimin e tërëm. Po, kështë të. Pavarësi se një ka edhe, po, Jo, gjithmonë, nuk është kjo pjesa me fjale absolute, po varet nga pozicioni i punës. Nëse njeri do si... Po. Ti thua për sigurimin e të ardhurave, këtë po thua ti? Po, sigurimin e të ardhurave. Po, unë them që primar është burri, ka? Po, për sigurin që mos marrin shtëpia kot. Si? Po, për sigurin që mos marrin shtëpia, mos marrin familja kot. Kush është përgjegjës? Të dy. Ne po themi në parim, unë po flas për mendimin tim, por në parim. Në parim. Nuk mund të them në parim. Qa? Nuk mund të them që ka gjëra absolute. Dikush siguron, dikush menaxhon. Gruaj, burri siguron, gruaja menaxhon. Por ideja ime është kjo që nëse këtë sigurinë dhe menaxhimin ose këtë parësinë në familje përdoret me egoizëm, për mua kjo është defekti. Shumë mendoj. Nëse njëri me fjalë e përdor me egoizëm këtë parësi, gjithsesi uroj një ditë të mbarë. Mirëmëngjes. Faleminderit, rrofshë qofsh. Telefonata më mëngjesi. Mirëmëngjes. Kush jeni nga pjesni? Unë jam Lumturia nga Tirana. O Lume, je duke folë me viva voce? Urdro? Je duke folë me këshu, larkë telefonë? Jo, me viva voce, po. Pra, në afroj qimi Lume? Në afro? Aldo, desha dhe unë t'jap mendimin ti, me gjitha të ndonja parafolse ishte te presakt për mendimin tim. Për mendimin tëmë, po. Për mendimin tim. Aha. Sepse burit jep sigurin dhe gruaja garancin. Dhe Tiranë si thot, bure gru mishe thot. Po. Edhe ato gratë që janë menaxheret fuqishme, pas krave kanë një partner të sigurt, për mendimin tim. Pas krave. Të dukshëm, dukshëm? Dukshëm ose të padukshëm. E kuptova. Marrë. Kaç kisha. Marrë. Rrofsh po, falenderoj shumë për telefonatën. Ndërkohë ja te kemi në Vlorë. Figura. Mirëmëngjes. A mos bëj tani. Gora sot. Sa mbajni? Jel, por që, po mundohemi nga pak. Ha, më që bëhet? Po kemi dhe ne ato halet tona, Ja kemi një familje cila ka një halë shumë të ma, si do mos qifti, dhe më tëmë burit e gruaja. Pasi para diku dhe 20 vite më për para ta kanë adoptuar një fëmi, do më thënë, fëmija është marrë nga njerëzit e grua, dhe bashortës të trisë. Dhe e kanë rritur, do më thënë se nuk do një fëmi do të dy, e kanë rritur dhe tani në basë 20 vitesh ngrije njërësit nga anë e grua, do më dhe bashkëshortë e zotëris, dhe kërkojnë që djali të një prindrit biologjik të ti. Mirë po, tani nga anë e qifti thue se ata bëjnë të gjithë për faktin se qifti është një gjendje lekër, si da them, shumë të mirë dhe i ka lënë disa prej bizneseve që ti ketë djalin. Do është ta mund ta ketë dhe nga kjo që ta afrojnë djalin dhe një pjesë të ardhurave të janë djali prindrëve, ose është dhe kjo pasaj që ti është ta njojnë, do më thënë dhe djali të di se ku janë prindrit e ti apo kësha prindrit e ti. Iku, tjetër Flori. Ndërsa një zonjë Aldo është dhunuar nga njerëzit e bashortit të saj dhe kjo ka ndodhur për shkak të disa pronave që ata kanë dhe thuhet që gruaja është nxitja e cilat i ka mbushur mendjen bashortit të saj që mos i lërë asnjë pronë vllajt apo motrës si ai ka apo njerëzve të tjerë, nga që ka shumë prona, nuk duhet ndarë ajo. E marr vesh. Iku. Thuhet që mund të jetë një nga kjo. Ndërsa është dhënë një lajm tjetër Aldo, nuk e di nëse është dhënë për lajme ku një 70 vjeçar është djegur ditën e djeshme në banesën e ti, por kjo ka ndonë në shkak se zotria nuk jo vise të donë nga që ishte i paralizuar dhe në momenti që ka qenë duke pirë duan, i ka rëtë duan i këtora dhe ka marë flakë shtëpia. Sa gjyna. Tjetër, kemi shoka po këto? Nuk kemi. Paka shumë. Po, kemi dhe një lajmë të tjetër të fundit ato, ku një djale, sa po kishtë një ojtër një vajtë, kishtë në kaluar disa kohë pashtë, do më thënë, dhe shkuar për të bërë kërkesën e dorës, shdoj gjë shkoj, okej, vazhdoj ajo kërkesa,
bën fejesën, por pas natën e parë të fejesës bie një telefonat. Oba. Një telefonat që prishti çdo gjë. Vajza dikur më përpar ka qenë e martuar, edhe ka pas dhe një fëmijë nga ajo martesë. Në fakt e merr ish bashort në telefon, pa e ditur se kjo ka bër fejesën. Dhe i thos shikon se të kërkon djalin në telefon, i thot. Po. Aty sa po ka fol me djalin, normale, ka fol që ishtu ftot e ftot, i thonë se ishte në kratë të fejuarit, po kur e ka marrë vesh i fejuarit, do më thënë aty ka lidhë dhe badi, që pëse s'më ke thënë ti mua më për para, nuk ka zhjetë keshe, por thuet se mund t'i jenë drejt në darje, ka që një diçka që... Mirë më gjanë. Ate e kalem pa fjallë. Mirë më Florit, lumë shënduar, në mahnite, rofë që qofsh, ora është e 26, dhe i bje 8 pa 14 minuta, ku do që ndodheni dashërmiq, nxitoni për të prenotuar 069-2041-003. Mirë, me telefonatë në mëngjesi. Mëngjesi, Aldo. Ku shqeni nga pjesti? Qime, jam nga Elbostane. Pa, ku ke humi qime? Qime, qeni. Mirë, si duke shti? Pa, mirë. Qa ke? Pa, që pa da burin pa qef. Ha, më si është? Si është? Po, qik ma mirë, pa hajtë ma. A, pa, shqyqyr. Të shku me zemër. Rosh, falim dirit. Ha, më qime. Po, për te mund të fisho, ndo. Pa, tjetër. Ma do menja që nga ato më burri jetën. Ja, qar ma siguron jetë më burri mu? Qar ka siguron jetë një burë, për shama? Aha, për pys. Unë vetë punoj, për shama? Aha. Ose kapim globale, gruja shkom vetë punon. Globale, vëllaj, ja? Qar, po pra, lindë maternitet vetë. Si vetë? Pandim në Osnjanit. Po pëse, edhe, po pëse nuk është ginekologu? Po gjithë, po mi, ginekologu do asistoj, po ka dhe pa ginekolog. Gjindë dhe pa ginekolog. Po lindi i burri hirtë i fusi frikën gjithëve burrave tjere dhe basta pasaj. Të lindi një burrë, të ti? Po, lindi një burrë të i fusi frikën gjithëve. Po që jetën nuk të garanton as kush, as një. Po që garanton dhe zoti, ka zoti ndorë, po... E qartë. Ajo po të erdi e keshja të vjenu, Aldo. Ullar qoftë. Mimi, që me falenderoj shumë telefonatë më tërë. Falenderoj dhe unë juve. Rofë se qofsh. Telefonatë e mëngjesi. Mirë mëngjes, telefonatë. Ale, s'ka gjë. Mirë mëngjes. A, nga mbyllë? E, të vërshpe. Mirë, ja të kemi në Durrës. Zemra hëmi? Mirë mëngjes, se Aldo mëngjes. Prapë, s'kanë marrë herë të të poshtë të të Ba. Jo, mos të kanë marrë herë, në të mamë kanë marrë në to. Pak, jetë hapa jam nga të të dalë. Mirë, se më... Atërë e lëpë njështë informacione. Së kanë marrë herë, të thashtë, ti bëja copë. Jo. Atërë e lëpë njështë informacione, të aldo, ku ka të bëjë përkejtë i përket, në fakt një sheri, të një grupë qunave, në fakt, ta janë të fillojnë nga moshë 16-10 deri në moshë 25. Me sa duke të shbërë shërë pjesa e ashashit, në fakt, jo, 17, do me thëmë përdorë një fëmijit e vejgjën, prak ta 16-17 dhe këshume ratë, dhe me sa duke ka dalë një nga 17, të cili ka dalë në mbrojtje të të veqinve dhe këshu që ka plasu sheri i madhë dhe sa në përfunduar do me thënë në goditje me njëri tjetër. Jete poshtër, tjetër zogu. Pasaj përsa i përket një rast tjetër ka të bëj me virozat në faktë të cilat është mbushu shpitalis. Jore! Shpitalis, po. Qa thuti, vërtetë? Duhe që se është me polë, është me të vjela, temperaturë dhe këshme rrëm, dhe jo vetëm fëmi, po dhe të rritur edhe moshat e trejta. Të shkuara, zëgut shkuara. Dhe me të vështire kanë moshat e trejta, trejta dhe dhejnë, kanë moshat e mishë. Tjetër se ma. Pastaj përse i përket një rasitive, ka të bëj me një zotëri i cili në fakt jeton vetëm në një palatë, një për është bëj problem përse i përket banove të palatë, si do mos krahun e ti, sa përklasën për balkonet që janë e krahun e ti. Duke që janë se del aty me flamurë në dorë edhe sëret, do me thëmë që farë ka dëshira i të krasi, mirë po edhe në orët e vona, pra në mesnatë, është bërë problem kjo gjë. O të ku të të pyës? Unë ne di që po. Të të pyës, në Durrës, e ndjekin njerëzit modu? Apo së? Po së se ndjekin, së se ndjekin. Qa modu është tani për shumë? Në jam kurios. Po sa modu? Po të shi, si gjithë kjerë, ku do, Aldo, jo vetëm në Durrës. Po mi pra dhe qarë qarkullon, qfar shokim dhe gjithë kohës, të ashtu edhe Durrësi për shumë. Në përshë, pasaj se cili ka... Cila është në modë për gocat? Për femrat? Tani,
ta marim nga veshja apo kokëton? Nga veshja, nga veshja, nga dushti. Atëherë, ta zëm për shembull që nga flokët, për shembull. Për shembull, në mod, tendencat e fundit janë që ti presin sa më shkurt. Është ky formati i kështu tip fshese apo jo? Tip fshese pa. Butterfly, ai. Butterfly, fshesa butterfly, u sa e bukur që ka kjo. Pra, do të thënë nuk i thon më fshesit. Ose e po fshesa, a vi pa pjeta zi, për shembull. Po varet si e mban. Se varet për çfarë fshese e ke ti. Fshesë me korrent. Fshesë me korrent. Jo, fshesë me korrent, pastaj bien ti bëj kaçundë. E kuptova, e kuptova, kuptova. Pastaj, pastaj për këtë veshje, tani shiko, unë të ndryshoj moda sa do ju kam stilin tim për shembull. Çfarë si di? Si çfarë? Na ata që ndjekin. E marr vesh, si në detaje. Si quhet ky stil yt? Li, unë jam me kostum, valla. Po nuk është sportiv. Jo, mi dakord, dakord, dakord. Si quhet stili, them? Po stil. Si klasik, po kështu, unë e kam të ndërtuar me të drejtën. Klasik e çfarë ke ndërtuar? Me barok. Edhe sportiv. Edhe sportiv, ndërkohë. Klasik dhe sportiv. Nuk është xhaket, nuk është xhaket klasik. Klasik, sportiv, barok. Ka detaje, shumë. Po mirë. Barok. Hyn dhe barok aty. Mirë, zemra mirë. Okej. Okay. Ju se pyeta kot për muhabet. Thash për modën, domthonë, është mod vërtet apo është çështje biznesi? A vaje shesim. A është rasti në njëri. Tani Aldo shiko. Njerës të cilit e ndjekin modën. Moda në Durrës. Ndërsa ata që shesin, po. Moda në Durrës është art apo biznes? Hami. Art për ata që e blejnë dhe biznes për ata që shesin. U t'i rofë, shurime për emisionin, zemra. Mirëmëngjes, telefonata. Mirëmëngjes. Ku sheni nga Pristi? Mondi nga Tirana. Mondo se ke qenë me plak. Po zot mirë kemi qenë dhe mashallah mirë, jo po keq pa ajmo. Shqyra zot. Po ju si mirë. Shqyra, urdoj dashur. A ke pa ndo që ka shumë kena lasë, shofi me gjëmë që ka dhe ga që në shtyllë e parë në shtyje. Po ka, si s'ka? Ka, ka. Po në pejqësi punë dhe tjetë shtyllë e parë në shtyje. Do me thënë, kur thua shtyllë e ke fjene për sigurin? E për sigurin, du tjetë, mëre du me gjithë dhe me halqu dhe leket. Oh. Po si të me aqu leket, të që është më mirë, me rogën që e nusë është kështia, po e na jo pazajnë. E qartë, shumë e qartë. Mirë, laj. Mersi që komunikova me ju. Kënësia që përbashkët, zemë. Rofshë, rofshë që ofshë, faleminderit. Rofshë, rofshë. Provojnë tjetërën. Telefonat e më gjësi. Më gjësa, Aldo, Barda jam. Bardami. Mirë jemi. Përmendimin tim, sigurinë në familje e kanë dhe burri dhe gruaja. Po. Për arsye se në qoftë se ata janë njerëz serioz të dy, serioz. Kalojnë mirë, nuk krijojnë probleme në familje, kupton? Edhe natyrisht që duhet punojnë të dy, por nuk krijojnë probleme në familje dhe në sy të fëmijëve, kupton? Kjo është një gjë shumë kryesore për mendimin tim. Se të fëmija shikon, sot të shef një dy prinder të bashkuar që kalojnë mirë dhe ato bashkuar të pashkë me prindin. E qartë, e qartë. Kjo është përmendimin. Pra si përfundim, e afrom burja, po? Jo, të dy. Okay, të dy përmendimin. Të dy. Mirë, dashur, të falenderoj shumë, ndërko. I bjetë kemi shumë pak momente e publicitet për të rikëtyrë për së rikëtyrë në studio. Nuk gënojemi. Mirë shumë. Vjojmë me telepratën më një. Mirë mëngjes, telefonata. Ha, mos aty e, mirë mëngjes. Yes. Po, marrën tjetërin. Kush jeni nga Flisni? Luiz Malci. Po, Luiz, po, urra. Është problemi që nëse burri është, do të them, kryesori në shtëpi, kjo nuk ekziston, nuk është e vërtetë. Po nuk kam kryesor, dhe një dëgjoj pyetjen. A është e vërtetë që në këtë jetë sigurinë ta jep vetëm burri? A jo, nuk e siguron vetëm burri. Sigurinë ta jep vetëm burri. Kjo nuk është e vërtet, se burri siguron të rjetën e familjes. Po të që ka e vërtet? Po të që ka rase që burri, ka rase të veçanta, këto mund të jenë, por jo e përgjithë që nuk është kjo. Po përse? Sepse burri dhe gruja për dojë bile, me shumë sot është roli gruas të saj burrit. O? Po. Vërtet e ke? Po, e vërtet. E vërtet sepse unë shoh me sytë e mi. Ku e shef? Në një fshat, para. Në një fshat, okej. Po,
pash një gru, me gjithë burin që shkollin në punë. Buri ishte një shatë krah, një minut, dëgjoj mu. Edhe nga kjo ti përgjithson gjithë Shqipërinë? Jo, nuk përgjithson, po përgjithson rolin e gruas sot, që në këtë do të në raport me burin. Po. Buri shkonte me një shatë krah për para gruas, dërsa gruja kishte një fëmijë, kalipec, një tjetër e kishte për dorë dhe një tjetër e kishte në bark. Tashi, të tila, ka sa të duash. Po. Po sa dush nuk kamë, vëlla? E? Po pse paska sa dush? Nuk ka sa dush. Pak e. Po që ka, ashu. Po që ka, ka. Pra, roli gruas, nuk është me pak se sa i burit për sigurimin e jetës së familje. E, është i barabartë. Po thuj se i barabartë, në mos me shumë, bile, historikisht. Madje, bile, pa. Po, historikisht njët, edhe të shkuarën. Sepse ne... Lëret shkuarën, se të shkuarën e kemi të ndritur, lëret shkuarën, pra të punë? E, ti të kujtojt ajo virë shaqa jupit, burat të njëje, këse i nuk e vendojnë. Okej. Okay. Pra, nuk duhet më huar roli grusë... Unë jam dakord dhe respektojme ndimin tënë, po tani, nga një grua që ke parë në rrugë ti, edhe nga një virë shaqa jupit, do përgjithosh komplet të gjë? Jo, unë nuk e përgjithsoj. O, sa po e por? Por, vere, kudo, që gratë, të gjitha që janë pjesëmarrëse në punë të barabarta pothuajse me burrin. Po ku i vuret ti më burr? S'kam vuret. Ne këtu jetojmë, ne shohim për ditë. Po ku jeton ti? Unë jetoj aktualisht në Lushtje. Brenda apo ecën në çik? Ë? Brenda në Lushtje apo ecën edhe pak? Dëgjoj, unë jetoj në Lushtje, unë mes të Lushtjes, në qendër. Aha, okay. Në qendër. Po. Është qartë. Po. Është qartë. Pra ti thua që janë barabarta aty. Po thuj se të barabartë, në mos gratë diçka më shumë. Okej, okay, në rregull. Mirë, vëlla, mirë, falenderoj shumë. Telefonata i mëngjesi. Mëngjes telefonata. Okej, okay, po dush në Lusin. Mirë, nga Lushja jemi Lushje prap. Kemi princin ton, princin e përkohshëm, Armanin e Myzeqes. Me një vështrim, Allah s'kën rebe, turni dytë, ja të këmërin dhe princin e Myzeqes, Armani. Arman, cili është mesazhi drejtuar popullit tënd sot të mërkurën e datës 3 prill. Mirëmëngjes, jam të qera. Mesazhi drejtuar popullit tim për ditën e sotme është: nëse ndjeni veten në një situatë apo keni një ndjesi të pazakont dhe mendoni që jeni në një situatë të ngatruar apo në një situatë që duket e vështirë për ju, mos të përpiqni të gjeni shkakun pse jeni në këtë lloj situate, por merruni duke gjetur zgjidhjen e kësaj situate. Ashtu ë? Po. Se kuptova çfarë? Shumë njerëz merren me problemin. Si ka ndodhur? Nuk merren me zgjidhjen e problemit, sepse ai problem tashmë është pjesë e gjës. Pra, pjesë e përditshme tënde. Kështu që merru me zgjidhjen e tij. Prap se mora vesh. Pra, ka shumë njerëz, për shembull, që kur i ndodh një problem, nuk merren për të zgjidhur problemin, se si ta zgjidhin, se si dalin nga kjo situatë, por merren duke gjetur shkakun pse i ndodhi që erdhën në këtë lloj situate. Dhe a mesazhi që ja punësh kjo, mos e merr duke gjetur shkakun pse je në këtë situatë, sepse nuk ndryshon gjë. Po je në këtë situatë dhe mirë ose si të zgjidhesh, si të dalësh nga këtë situatë. Wow. Se kjo është e pakënaqshme për ty. Po nga të buron gjithë nga mençurima? Po nga buron. Po nga e përcishme, nga... Nga vetëllat? Nga gjitha bashkë. E qartë. Do më dhënë, lecimet, studimet e përcishme, do më dhënë, duke parë komunikimi me njerëzit, situatat me njerëzit, duke parë mentalitetet e ndryshme që na rrethojnë, duke parë veprimet e pasakonta që njerëzit bëjnë, vinë e gjitha. Pra, sa bukur frizë në francezë. Ore, për temën e ditës sotme. Po, më sinqert. Po, për temën e ditës sotme. A është e vërtetë që sigurinë të jetë e ofron vetëm burri? Si mendon ti? Si mendon princi Myzeqes? Princi përkohshëm i Myzeqes. Princi i përkohshëm i Myzeqes mendon që të dyja gjinit janë kontribuese për mbarvajtjen e një familje të shëndetshme. Sepse të dy japin kontributin e tyre qoftë financiarisht, qoftë nga ana sociale apo qoftë nga ana kulturore edukative.
sepse po të marrim kohën e sotme për një vajzë për shembull, nëse është e pavarur, ajo normalisht është mbarvajtëse e mirë e familjes vet, sepse duke qenë e pavarur vet, duke pasur vet kulturë, zhvillim, pse jo dhe finans, normalisht partnerin nuk e do për atë që ka, po e do për atë që është. Nëse është një vajzë e varur që pret nga dikush, qoftë nga ana sociale, qoftë nga ana ekonomike, normalisht që nuk është të bënë një lloj ndryshimi, sepse përderisa nuk është aftë që të mbaj veten e vet dhe të drejtoj veten e vet, normalisht që do të ketë të vështirë për të ecur përsëri përket ndryshimit të një familjeje. Dhe së fundmi, për çfarë feston popullin tënd të kujtoj ditën e sotme dhe do pse jo të festoj? Dhe unë fakt e stoj popullin e Mysëqes të festoj të lindjen e këngëtarit të mirë njohur Lindi Islami. Si do e festoni sot ditëlindjen e Lindit, një Mysëqja? Po, një ditëlindjen e Lindit, pse jo mos ta festoj me një gotë verë, pak mishkare, një sallatë fshati, ajo që quhet sallata me produkte të ardhura nga fshati dhe jo produkte të blera nga lartë të poshtë. Tjetër Arman. Dhe pse jo ta shtem dhe pak ëmbëlsirë. Aha, e kuptova. Për shembull, tam me Trileça. Ti e di që sot është ditëlindja një prej këngëtareve tona më të njohura të muzikës popullore, sidomos asaj të Tiranës. Këngëtare Firete. Edhe njëherë? Firete. Edhe njëherë? Firete. Aha. Rizna. Jo Firete Mërbush, është Fitnete. Fitnete. Ndjes. S'ka gjë. Fitnete, për shkak se është një emër i pa përmendur, dhe do që ta mbaja mend dhe... Si më që ka pak i pa përmendur, që po thua? Është e madhe Mërbush? Jo, është e madhe, jam dakor që është këngëtare madhe, një këngëtare po flasë për brezin e ri, për brezat që nuk i qëjnë... Kjo është e keqja. Po, pikërish pra, kjo është ajo që nuk diskutohet shumë... Dhe, këngëtari dhe aktori madhe Amerikan? Aktori madhe... Amerikan? Edi? Edi... Bravo, ha? Forsa, shtërngo pak. Edi Morfi. Që ka ty? Morfi. Apo se njefe? Se njo. Pa tjetër që mund të njo, sepse mund të ke parë filmet e ti, po. Bëbër që fjallia, pa tjetër që mund të njo. Kur shikon një film, normalisht që nuk është edhe lëndot kush është aktori, sepse mund tjetë edhe... E ka vëtë fjallinë, kur shikon një film, nuk e talon të do të kush është aktori, tha. Të keqë qenë Mojshegë, këtheju me urgjensë më të madhe Arman, këtheju topës. Pashka nga në vijë. Të dashur miq, ne kemi tëftuar pikërisht ditën e sotme një prej emrave më të njohur të modës në Shqip të modës. Vëllën, është stilist, është Ardi Aslani, i cili është edhe direktori një kësisht imajit të kë vizioni. Ja të këmërin Ardi në studio. Lidhur? O, okej, ja të kërën dhe Ardi. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si e? Duk dhe. Po, mirë. Nuk jam njeri sabahu, por njeri mëngjesi jam. Ma merë mëndja. Jo, njeri mëngjesi jam, do më thënë, ora 9 mëzën punë. A, normal. Jo, është okej, normal. Është, do më thënë, është vaft i vështiri, temi në mëngjesi, apo për atë që së është mësuar? Po, për atë që së është mësuar edhe për atë që e ka ditën me... Kështë kemi një problem darkën, më shumë. Hajt, mam, do më thënë, në punët që bëjmë tani as darkën as mëngjesin nuk është më problem. Ti ke angazhuar goxhatën e fermën, mora vesh? Po, kam një angazhim serioz aty. Edhe je non-stop gati, pa orar. Tani në këtë periudhë po, është e pashmangshme. Guardi, morëm vesh për të bienalen që zhvillohet, dhe neshe, që bëhet të bienalen së shtu lajmë, se bienale janë bërë gjithmonë. Jo, për tani është bienalja Venecias. Bienale Venecias është bienalja më e rëndësishme në botë, do më thënë, është aktivitet... Të dishat pysje, do më thënë. është aktiviteti artistik... Qa ndodha ty? Ka një tematik caktuar? Ka një tematik caktuar, tematika e si vjesë në të themë Shqip, është të huaj kudo. Të huaj kudo? Të huaj kudo, edhe puna që...
punë që çojnë gjithë shtetet, sepse është me pavione shtetërore, domethënë të subvencionuar, të mbështetura dhe të përzgjedhura nga shtetet përkatëse. Puna që dërgohet realisht i shkon për 7 temës. Pak a shumë. Ti përfaqëson Shqipërinë? Jo, unë se si jam unë vetëm. Është një grup, është një kurator meksikan, një koreograf, le të themi, ai është ndërkombëtar tashmë, por jo tashmë prej shumë vitesh, Gentian Doda, është me origjinë shqiptare, por Gentian Doda është me origjinë shqiptare. Por që performon në gjithë skenat e botës, edhe me Gentin jemi njohur prej vitesh, vjet patëm një kontratë me Teatrin Nacional, Teatrin Kombëtar të Operës Athinës. Punuam për një vepër atje. Edhe këtu lindi shkëndija për të punuar më pas edhe për Bienalen e Venecias, në të cilën përfaqësojmë shtetin e Meksikës. Urdhëro? Jo, përfaqësojmë shtetin e Meksikës. Është si kuptoj? Duket pak e çuditshme, por kuratori ka të drejtë të zgjedh artistët kudo që janë. Mua ma thanë këto tash në lejnë si ngatru juve. Jo, jo, nuk është, është e vërtet. Ne jemi, domethënë Genti është me pasaport gjermane, në fakt, as me pasaport shqiptare, po Genti, unë edhe kuratori meksikan jemi pjesë të pavionit Meksikës. Pra nëse ne do bëjmë një tifo për X shu, do bëjmë për Meksikët apo për Shqipëri? Ne shumë interesante, ne kemi prezantimin për jurin me datë 16 prillit, domethënë tani për shumë shpejt. Edhe çmimet jepen në nëntor, domethënë Bienalja qendron e hapur prej është gati si këto panajire të mëdhaja, panajiri botror që qëndrojnë të hapura me kohë të gjatë, domethënë është prej prillit deri në nëntor. Në nëntor jepen çmimet, edhe shpresojmë kemi bërë, mendoj që kemi bërë një punë. Genti kryesisht ka bërë një punë shumë të mirë. Do të pyes, domethënë e gjithë kjo gjë ndodh për herë të parë, pra që një artist jo, nuk është, unë nuk di të them tani, se nuk dua të marr as kredite që nuk kam informacion. Di që para 2 vjetësh ka qenë pjesëmarrës për Shqipërinë një mik i im, Adrian Zeneli, një video artist, një artist ka përfaqësuar shtet tjetër. Ka jo Shqipërinë. Jo, s'po kuptove. E di, i referohem kësaj. Unë vetë më pyetësh si vjet kush prezanton Shqipërinë në kush është kuratori i Shqipërisë, unë nuk e di, me të drejtë, nuk kam informacion për këtë gjë. Di të them kush është tema, di të them punën që ne kemi bërë, kemi prej disa vitesh, janë 3 balerinë që do të mbashkojnë grupit, është një vajzë italiano-shqiptare, një djalë francez dhe një djalë tjetër shqiptar. Gjithë për Meksikën ju? Të gjithë për Meksikën. E, po, kjo pikës. Shiko, e marë nga kjo, nga një këndvështrim tjetër, është një vlerë për Shqipërinë. Po më... Dijo, në qoftë të se ndoshta mendo para 20 vitesh. E di si, jo, e pa diskutim, por e di si është puna, domethënë në qoftë se ne do të ishim përfaqësues se shqiptar, sigurisht edhe kontakti do të ishte më do të ishte, jo, dhe kontakti dhe puna do të ishte bërë në Tiranë. Do të thotë, dhe duke u bërë në Tiranë gjërat edhe martohen dhe rrin më mirë, sepse realisht i flen atë dyshekun artistik. Nëse më ardhi nuk do të. Ndërkohë që po pa diskutim, nuk një kufi edhe absolutisht se diskutoj unë këtë, por ditë them që zakonisht këto shkojnë edhe me shkall, do më thënë, nuk besoj që Shqipëria ka shkuar në njëherë në Bienale me një përfajsim kaq të plot. Do të thotë, Meksika është me një video projekcion të cilin ne e kemi punuar kohë, Gentim bashkë me kuratorin e kam punuar vite më parë, kam pasur një koncept, i jam bashkuar unë me kostumet për performancën që do të ndodhë aty, ka dhe një performancë aty, edhe e gjithë gjëja ka shkuar drejt i koncepti 360 gradë, ndërkohë që nuk di nëse Shqipëria shkon ose ka shkuar në njëherë kaq e mirë paketuar, le të themi. Kam përshtymin që Shqipëria do ketë se kamerat. E mirë, pa diskutim kemi... Në kuptimin e shtetit. Duhet ta ketë, pa diskutim, di të them që para disa vitesh më kujtohet që ka qenë dhe Vikena Kamenica ka mbajtur një koncert në Bienale diku drejt mbylljes, drejt çmimeve, sepse është një Bienale shumë e përgjithshme. Është për
këngën, është për teatrin, është për baletin, është për artet multiplikative, është për çdo gjë, domethënë. Prandaj është pavionet janë të ndërtuar në një formë të tillë që shtetet ofrojnë her pas here performanca të tyre. Ka qenë një vit ose më para 3 vjetësh apo para 4, s'u kujtohet, në Eurovision, që ka qenë Eugen Bushpepa për Shqipërinë, ka qenë ky Gjon, si kemi ky Gjon Tirsi për Zvicrën, për Zvicrën. Si ka qenë lider Arova, ka qenë, ishin tre shqiptar me vend. Po Ermal Meta për Italinë. Po tani është shqiptarët emigruan, shqiptarët janë kudo, domethënë ndoshta dhe unë do ta kisha këtë lidhje në këtë akses, nëse nuk do të kisha. Jo, sinqerisht se mora si lapsus stafit dhe thash, ore. Jo, jo, nuk është lapsus, lapsus stafit. Edhe ishte pyetja kështu, ore, mos bëhet në Meksik dhe është ardhja tjetër ngatron ju? Jo, unë nuk shkova dot Meksik sepse thash këto angazhimet këtu na lën, por që prap me Gentin kemi tjetër kontrat në Korrik, është do prekim një vend i cili nuk preket si ka shumë kohë tashmë, dim të gjithë, do jemi në Moskë në Stanislas Teatr. Uh-huh. Edhe kemi një vepër atje që do të jetë edhe lajmi që do të vitë është ardhi vizitoj Shqipërinë. do të jemi në Moskë nga Korriku, në gjithë pjesën e Korrikut. Po jo, është interesante edhe kjo, më jemi një dinamik tjetër në gjithë këtë gjën që bëjmë. E më shqyrë po haqë. Sepse të bëri televizion në njëherë dhe nuk të... E për me duja të në fa, po këtu, thashën këtu gjithë kohën atje. Kur do shkoje, kur do i bëje, kur do... E qik ja, dhe po flisja me njerëzit për datat në cilat do jem në Venecia, kur do vinë Tiran, kur do shkoj prapa tje, është në qik e koklavitur, po do gjenë zidhja. Pas dore do lësh dhe punë të tua, pa diskutim. Pa diskutim, i referohesh ateljes ose... Ateljes e përditshme. Pa diskutim, kjo është... Po të mërë filon... shansë që nuk vjen shumë shpesh, kështu që unë do të sakrifikoja në çdo moment të ditës, në çdo moment të vitit këtë gjënë. Fillojnë grumbullojnë WhatsApp-et, o ardi që më bërë për atë... Janë shumë, dhe për momentin kam vetëm një grupë WhatsApp-i me notification, të tjera ti kam gjithë mute. Dhe më një hapo, pa diskutim se ndyshe nuk do mbrija. Me një fjallë më shkruaj kotë, kjo është ideja. I dashur Ardi, të darim dhe grupit e WhatsApp-it, tek gjëja për ditë shvep. Poj. A është normali një pyetje të pysësh një stilist? Ore, këtë vit, të cila është moda? Është një pyetje jo bazike, po është... Nuk është një pyetje bazike, është një pyetje e cila është, a ka modë si vjetë? Për shumull, më pyetës është këtë gjënë, po sepse... Ka prej shumë vitesh, Aldo, që ne dim gjithë të riciklimin e modës që shkon, për shumë thuhet gjithmonë, që bësh jemi frymzuar në vitet 50, jemi frymzuar në vitet 30, jemi frymzuar. Edhe kjo është një qark i mbyllur që shkon. Kishim thënë që në vitet 2000, këtë i shpjegoj dhe studentëve her pas here, do të ishte kjo moda futuriste, kjo moda e pasqyrave, moda e... Në qofse të kujtohet, ne kështu mendonim gjithmonë, që të faktën në 2000-shin do shkonim gjithë në hapësirë. Unë e quaja moda e Kolombit, se Kolombi shkoj me pasqyrat në Indi. Po, fix. Edhe nuk ndodhi sepse nuk pat krijues aq të zot sa ta çonin, ta përçonin, nuk pat realisht krijues aq të zot, duhet them. Uh-huh. Ishte një Alexander McQueen i cili kërkoi ta ngrinte modën në një nivel tjetër, uh-huh, i cili siç janë edhe siç ndodh gjithmonë me gjeni vdiq herët, janë ato gjenit të cilët nuk vazhdojnë më tej dhe mirë bëjnë sepse ndyshe nuk dihet ku do të lënë këtë gjurmën e pashlyeshme. Është tregu që ju tërheq juve apo ju i vini kapistall të rishit tek tregun. Hajde gjeje thonë. Kjo është bërë shumë e përgjithshme. Kjo është bërë shumë e përgjithshme. Po të më shohësh, un realisht kam vite që jam deri diku i shkëputur nga kjo të bërit mod në mënyrë të përgjithshme ose të bërit mod në mënyrë të dukshme. Arsyeja është pse nuk është çështje tregu fare. Arsyeja është pse sepse gjendur në një moment të caktuar ku ti gjeni tekstil me pika, e prodhon 20 fustane dhe këtë e quajnë e quan fashion, e quan art, e quan të bërit mod, do më thënë, unë mendoj që kjo nuk është forma kjo. Forma është, do më thënë, dhe të bësh një fustan nuk është art, Aldo. Nuk është art, duhet ta them pse. Sepse gjithmonë e kam pyetur veten drejt kësaj, domethënë, po të bësh një fustan, a është vërtet një gjë artistike, a ka vërtet vlerën e një pikture, a ka vërtet vlerën e një a merr vërtet një vlerë numizmatike në të ardhmen siç merr një pikture Monet ose siç merr një
ka pasur pun shumë të mira që krijo, që janë krijuar dhe rikthehen Fusanet dhe Merlin Monroe vite pas vite, por është individi që e ka bërë veshjen. Nuk është që është krijuesi që ka sjellë një gjë të jashtëzakonshme, qoftë edhe Christian Dior i ky. Çfarë duhet të them? Të bërit një koleksion. Po një koleksion i cili fillon prej inspirimit deri tek realizimi në fund fare, i cili ka një logjik, ka një vi logjike nga veshja e parë deri në veshjen e 30 ose 35, sa do të jenë veshje që do të ketë koleksioni ose veshjen e 50, atëre kjo mbart realisht një vlerë artistike në vetvete, sepse ti ke dhënë një mendim tënd, një frymëzim e ke marrë dhe e ke përpunuar dhe ke çuar deri atje ku ti do. Të bërë një fustan është komplet e pamjaftueshëm për të quajtur. Pa diskutim. Megjithatë, në këto 30 që përmendë, që janë vepra, vetëm një mund të jetë kryevepër. Ose dy. Po, pa diskutim, unë do ta quaja më mirë një kryevepër e gjitha. Domethënë, e gjitha nga fillimi deri në fund, sepse nuk duhet parë ndar, duhet parë e gjitha si një vi logjike. Domethënë, është një lloj sikur ti thuash një kompozitori, punon me do. Nuk punon dot vetëm një notë. Undi tjetrën, undi që e kam dhe faktuar bile që undi ka këngëtar që gjejnë si ky fustani, më bëj një këngë. E mimi, of, sa ke statusha si ky fustani bëj një fustan tjetër ose do dukem si kjo është pa... Jo, fustan tjetër po, po më bëj një këngë. Për këtë fustani? Për këtë fustani. A, okej, në regull, jo, këtës më kështë ndodhur, në jerë, jo, nuk është u po, vinë, thonë, në kam këngën me ritme latinë dhe duaj një fustan me pika dhe me flutra. Kjo është normale. Normale do nënë mjemësuar me këta. E përdiqme. Po që të çosh një fustan dhe më bën një këngë, është kjo është po, kryevepër. Këto janë kjo është kryevepër. Këto janë pastaj ato që nuk duhet i qasësh në atelier fare. I dashur Ardi, domethënë mua sinqerisht, domethënë më turoj që kjo puna e një artisti shqiptar që përfaqëson Meksikën dhe më duk pak çudi. Prapat. A më gjeni mendja? Prapa ti, domethënë nuk kam çfarë të them, nuk është që mua gen. Merrte kështu, e merrte si le të themi si vlerë e shtuar për Shqipërinë. Po, vlerë e shtuar për Shqipërinë, vlerë e shtuar për ne, pa diskutim mundësi e art për të thash, me datë 16 kemi goxha tension për hir të vërtetës. Me datë 16 kemi. Po jo, kemi tension për prezantimin, ne kemi mbaruar çdo gjë. Është puna është gati. Ne kemi tension për prezantimin përpara jurisë. Sepse të thash grupi është i përbërë homogen, nuk janë vetëm shqiptarë, është një balerin francez, një vajzë shqiptare italiane, balerin, një balerin tjetër shqiptar, është Genti që hajde të flasim se çfarë është Genti, nëse Genti punon në Spanjë, Genti punon në Gjermani, Genti është me pasaportë gjermane, por është shqiptar në fund të ditës. Edhe kemi kuratorin ton të gjithë pavionit që është meksikan dhe përfaqësojmë realisht Ministrinë e Kulturës. Çdo dokument e kemi nga Ministria e Kulturës meksikane. Kështu që është pak kemi bërë një punë tash, kemi bërë një punë shumë mirë. E di që do lëgjurm, Genti ka bërë një punë fantastike. Kurioz. Edhe më duhet të them që e di që do lëmgjurm në këtë bienale. Përballja përpara juris pastaj është aty janë shumë pavione, nuk di ç'a them, domethënë aty është në gush, po mendoj kam një rrugë Venecia, apo nuk e di nëse janë. Do ta kesh të hapur, por gjithsesi performancat tona janë deri janë zakonisht më pyçin. Pikër, jo, është e hapur, bienali është e hapur, pavioni do të jetë i hapur, por performanca e le të themi e këtij koncepti, e këtij idili koreografik artistik i cili shkon atje është gati një mendim koreografik, nuk është fare, nuk ka lidhje me koreografinë. Nuk e di nëse e shoh dot apo jo, po është realisht nuk besoj që ne na jepet e drejta për kjo që kjo gjatë shkoj në YouTube ose kështu janë. Shumë strikt në edhe në firmosjen e dokumentave që kemi patur, sepse çdo e drejtë autori ka kaluar shtetit Meksikës. Po për ta dhënë vetëm, bëllav. Shë pa mundur, së besoj. Nuk besoj për deri sa është një gjë pas nëntorit, pas taj pa diskutimet, sepse ajo është e hapur, dhe më thënë, prandaj edhe bienalja për të thithur... Një WhatsApp do në qoshti në dhe. Nëse do të aqojt, garantoj që do t'jesh kështu i surprizuar në maksimum që një gjë e bërë nga shqiptarët ka shkuar në t'il nivel. Për këtë të garantoj. Dhe kjo për mua është jajnë. Besoj po se kemi punuar, thash kemi punuar me mendimin shumë fort për ta çuar dhe për ta sjellë emocionalisht atje ku nuk mbrin. Ne kemi, domethënë, ne shqiptarët më mirë se kushdo tjetër e kemi quajtur veten të huaj kudo. Dhe kjo na ka ndihmuar shumë që gjëja të ket nisur si koncept në malsinë e pas, prandaj nuk dua të zbuloj shumë gjëra, në malsinë e pas Dajtit. Domethënë, ka nisur si koncept atje, është zhvilluar, është xhiruar një pjesë tjetër e punës, është xhiruar në një lëndin fantastike në Toskana, në Itali.
është veshur e gjitha dhe është paketuar në Meksik, po bëhet një punë e madhe në Tiranë për sa i përket kostumeve dhe pjesës koreografike sepse Genti ka ardhur dhe po punon në Tiranë. Dhe do të nisemi drejt Venecias me datën 12 me datën 12 prill. Ju vaf të mbar vëlla dhe tjetë një lloj shpërblimi për ju, domethënë të paktën një pasionin me cilin ju jo me dhe kefi. Uroj që të jetë një gjë që të mbetet edhe të thash të marrja të vlerën që një veshje në vete nuk e merr dot ose një koreografi në vete nuk e merr dot ose të jetë një gjë tjetër, një paketë e cila të shkojë mirë deri në fund. Ardi vërtet falenderoj dashur dhe faleminderit aty që mbrite dhe kjo studio fantastike. Lezetshëm. Je shumë bukur dhe të jep një tjetër atmosferë. Po. Falenderoj vërtet sepse ta di ngarkesën, e di presionin që ke të kohës. Kështu që jam pun tani në mëngjes, jam po i thosha vajzës aty që në orën 9 jam në mësim edhe. Po. Ikë mos vonojmë. Ardi rrofsh. Faleminderit. Ecim ne me dashur miq. Mirë, shumë. Fillojm. Telefonat tani mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Pristi? Mira nga Fieri. Po mira, urdhoj dashur. Të diskutoni për temën. Mendoj që për sigurinë e një familje të shëndetshme, buri dhe gruaja të kontribuojnë në mënyrë të barabartë dhe buri nuk duhet të jetë për mendimin tim kryesoria në këtë marrëdhënie. Që çfarë duhet, okay, dakor. Po si është praktikisht? Është në familje është e ndryshme. Ka familje që janë të shëndetshme, ku burri dhe gruaja kontribuojnë në mënyrë të barabartë, ose edhe gruaja është dominante. Aha. Ka familje që janë të varura. Kjo varet sipas nuk ishte ta them, domethënë familje të ndryshme kanë aftësi të ndryshme për të krijuar një marrëdhënie të tyre në familje. E kuptoj. Sa më e përgatitur të jetë gruaja, aq më e pavarur është nga burri dhe aq më e shëndetshme është familja. Nëse kjo do kuptohet në mënyrë sa më të drejtë edhe nga bashkëshorti. E kuptoj. Mirë, motër, shumë faleminderit. Telefonat tani mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Pristi? Në kjo më Koqa. Ha më në kjo. Si ka qenë mirë? Faleminderit juve. Uroj shëndet. Shëndet paç. Unë kam një mendim për garantinë e familjes, janë që të dy dhe burri dhe gruaja. Por? Dhe ja, kjenë shëndet e gjithmonë, por unë mendimi tim, ja pak për të drejtë gruas. Pse në që kuptim? Sepse gruaja, është ajo që e menaxhon ekonominë e familjes. Kupton? Se burri, i thoshe një fjallë, burri dhe të shpje, sa të dojë para të zemë shpi, po poti menaxhoj gruaja, është e kotë. Kështu që, i e pak të drejtë gruas në menaxhimin e ekonomisë të familje. E kuptova. Mirë, vlajë, të rendërojë shumë për telefonatën në Rrofshë Qofsh, ndërkohë, hedhin një vështrim, qa bëhet anë nga X-Faktor? Prata një mëgjesi? Mëgjes. Kush jeni në pjesni? Julka nga Tirana. Julka, si duke shti? Qka, mirë. Qa ke? Ju vësini. Mi më mirë, normal. Aqë. Ta mirë ka. Të dësa soja për temë një qikë. Aha. Nuk është e vërtet që sigurin ta e burri. Ja, unë kam vetën time. Kam punu gjithë jetën vetë. Aha. Ani jam 70 vjetë, dhe kam dalë pension. Aha. Edhe i kam shkullu fëmijët vetë. I kam bërë të gjitha vetë. Edhe vjen puna që burri të shi. I merë pronën dhe më thanë që kam vunë. E merë, sot është përgjysëm. A i ka punu vetë, ka qenë sus, edhe legët i ka majtë gjitha vetë. Unë kam punu, kam majtë fëmijët, e të gjithë familjen e kam majtë vetë. Edhe kur flasë me juve dhe shqipë më bjerë me qa, me thënë drejtë. Ja, nuk është... Se jam shumë e mërzitur. Mi më vinë, ne mua petë po bëjmë. Nuk ka punu fare, fare dhe me thënë për familjen. Nuk e ka majtë familjen fare. Pra ka dhe këtë të tila raste. Kam, ka dhe raste. Po, kërësori janë që do t'jetë burë, po a i nuk. E qartë. Tani a janë 70 vjetë dhe nuk merët më me këtë punë. E kuptoj. Por e ka bajqevë gjithë jetën. Ka të alja shtetit e ka shë unë kërëse unë kam punu gjithë jetën. E kuptoj. Kësovë, ma kësovë. Si dhe qovë, a mandë kesh njëtë në ratë parë, Falendit. Edhe
Edhe vetëm shnetin, zemra, se tjerat pas e johu. Faleminderit dhe ju qofshi mirë. Qofshi, zemër qimore, faleminderit, faleminderit, faleminderit. Gjuna pa shkëta. Mirë, mirë, mirë. Jemi me Zogun e Tiranës. Zogu? Aldo, mirë mëgjes, për shëndetje të gjithë vetë. E, ore, qa ke bërti, ke bërë ndryshim? Në këtyrë, a beja? Ma akuzojnë shumë për ndërhyrje në fakt. Ndërhyrje ke bërë copti për e të punë, pa? Ndërton janë trajtime e mirë mbajtje, më lejonit ju sqaroj që filleri apo botoksi nuk janë ndërhyrje. Po pse mirë mbajtje, ma buri dhe, ore, 30 vjeç, qa mirë mbajtje, ka shumë i bërë kilometra ti? Në fakt, po, neve në korrik festojmë 30 vjetorin, në 11 korrik, teksa në 10 është edhe ditë lindja e mamas me gjithë. Po mirë, unë bëra tjetër pyetje tjetër mohabet. Po pa, çfarë ndryshimi ke bërë tek? Kam bërë një dy kështu, një pastrim thyer në fakt. E, Zogu. E pika vetë zesa. Si vaje ditë ndëma? Hajt mirë, mirë, mirë. E po gjithë. Si hajt mirë. Po më ne dam leje për atë punë. E mirë, zemë, po nuk jam, janë taj gjëra që do t'i them, po i se jam, nuk jam dhe shumë mirë me të në tërtetën, ka ndryshu pozicione tashmë. Si ka ndryshu pozicione, si ta kuptojmë? Me kuptimin që... Jo më qaj lidhe ka më burë, e fillon ka me folë, po rini më urtë jo. Unë jam bërë shumë indieshëm, Alda më besë, të ta them diçka. Unë, ej, ta them, ja, për këto sytë e balin, ja. Unë jam bërë shumë, unë dashur, pra, tek unë, gjdoj gjë përjetohet me hapat e shpejt, dashurohem shpejt, prekem shpejt, qaj shpejt, emocionohem shpejt, por edhe nevrikosem shumë shpejt. Kjo është që zemra ime është bërë shumë. Duhet vizitohesh, plak? Pa tjetër, e ka menduar... Zogu! Po, sepse kemi qënë dhe në rafje, zemra, ba, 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 ba. Do me than, me që pa kuptojon, mos ka hyrë një tret në sjush. Opa. Në fakt të këngën ma ke pazvon edhe para 4-5 vjetë. O, zoti madh. E njëta këngë ma ke pazvon edhe 4-5 vjetë. Nuk është këngë. Po pa është një melodi i prekse, e di. Deklaroj që jam single në fakt. Jam single, jam. Po në të dhalë leja në kote? Jam single. Leja kote sa se fjeta vetën për varë, ja. Në me ma, një minuta një. Zogu e, meriton të e i valë dashurin tënde. Të pastë. Me gjithë zemër, si që a je pjeti. A i shpirti i lirë dhe i brisht, pak bashtrus, për nejse, për të mirë. Po le, mësë krokodili, pa hajtë përsa të regota një. Shiko, Zogu... Për në karone dhe botoxin ashtëme për të ngrejt vetë, ullë, kështu dhe të ngrejt që. Kështu dhe të bëjmë, alë dhe me fije për do, shqipe kështu dhe të bëjmë zemra, ja. Mirë, për kujdes trutë. Pash një fije. Ash një fije, jo me shiz do ta fusim nga këtu deri këtu e do ngrihet kështu ja. Prapë të futmë ti? Po do ta fusim papa. Je, po futi ash kë futet nga këtu zemër deri këtu edhe ngrihet kështu me fije po do. Pa janë fije tola. Vetëm kujdes, kujdes mos marrë ajër truri, jo xhan. Po trurim ka marrë ajër me kohë. Trurim ka marrë ajër me kohë nëse. O Zogu, e ke dëgjuar atë shprehje? Një bie mirë ngrihen. Ta angshta e vërtet, çdo fillim e ka dhe një. Në italian mi lukë se ka mamin, ju kam ju, ve. Ka motrën, ka mi, me gjasht shpri ju ka dhe një. Aha, filloj këtë, mirë. Zogu, dashurin e humbe, po një tjetër do vijë. Shu që më të rëqo vetem. Me këtë këngë dashurie, ne mbyllim programin për sot, dedikuar Zogut dhe ishte dashurit e ti. Tung, nesër në 7, pa një minutë.